jashtë shpjegimet e mia shtëruese për gjitha pyetjet që janë bërë, për veprimet e ligjshme që prokuroria në tërësi ka kryer në mënyrë të veçantë, struktura policisë që më ka mbuluar ka kryer. Për më tepër nuk mund të komentoj pasi më shkërkuar që mos jap shpjegime. Miropafshim. Lidhur me rolin tuaj në dhash shpjegimet e mia. Lidhur me gjithë veprimtarinë e ligjshme që struktura ime që ka mbuluar ka kryer në atë periudhë. Lidhur me mos ekzekutimin e masave të sigurisë. Dhash shpjegimet e mia thashë më shkërkuar që truni marrani më shumë.